Tregu i sigurimeve mbylli gjysmën e parë të vitit me rënje të ardhurash nga primet që arrin shifrën 5.6%. Sipas të dhënave nga Autoriteti i Mbikëqyrjes Financiare, të ardhurat e pakta janë regjistruar në të gjitha segmentet e tregut të sigurimeve, ndërkohë që sigurimi i jetës kishte zbritjen më të madhe me 10.7% dhe primet në sigurimin e jo jetës me 4.7%. Njëkohësisht, rënja të theksuar gjatë këtij viti ka pasur edhe në numrin e kontratave të nënshkruara nga kompanitë e sigurimit, të cilat sipas Autoritetit të Mbikëqyrjes ranë me mbi 25% krahasuar me një vit më parë. Në segmentin e sigurimit të jetës, rënja i detyrohet sigurimit të jetës së debitorit, pasi lidhet direkt me kredit bankar dhe është i detyrueshëm për çdo individ që merr një kredi afatgjatë. Të ardhurat nga ky produkt kanë rënë me 21% krahasuar me një vit më parë. Sa i takon tregut të jo jetës, rënja ka ardhur kryesisht nga tre produkte: sigurimi aksidenteve, kartoni jeshil dhe sigurimi kasko i automjeteve. Të ardhurat nga sigurimi aksidenteve kanë rënë me 49% dhe kjo shpjegohet me paksimin e udhëtimeve jashtë vendit, krahasuar me vitin e kaluar. Nga ana tjetër, rënja me 51% e shënuar nga kartoni jeshil që mbulon përgjegjësitë motorike ndaj palëve të treta jashtë vendit, lidhet me çmimet e policave të cilat pas liberalizimit të tregut ranë ndjeshëm. Ndërkohë që të ardhurat kanë rënë, dëmet e paguara nga kompanitë e sigurimit për 6 mujorin e parë janë rritur me ritme mjaft të larta, duke arritur në 36% më e lartë se një vit më parë.